Shpimi i kërkesës për mallra e shërbime vijon të ushqehet nga kushtet ende stimuluese financiare në vend, nga përmirësimi gradual i besimit të biznesit dhe të konsumatorit gjatë vitit 2023, si dhe nga rritja e shpejtë e sektorit të turizmit. Tregjet financiare shqiptare kanë qenë relativisht të qeta gjatë tremujorit të shkuar. Në veçanti, luhatjet e kursit këmbimit të lekut ndaj euros po vinë drejt reduktimit, ndërsa raporti i shkëmbimit të lekut ndaj euros duket se është stabilizuar rreth niveleve aktuale. Normalizimi gradual i qëndrimit politikës monetare ka sjell një rritje të përgjithshme të nivelit të normave të interesit në vend. Megjithatë, kushtet e brendshme financiare mbeten ende stimuluese. Po ashtu, kostot e financimit sektorit privat dhe publik pasqyrojnë primet kontrolluara rrezikut, likuiditetit dhe të kreditit, duke sugjeruar një ambient relativisht të qetë financiar dhe një perceptim përgjithsisht pozitiv sektorit bankar mbi zhvillimet e ardhshme ekonomike në vend. Ritmi i rritjes kredisë për sektorin privat ka ardhur në ngadalësim gjatë tremujorit fundit të vitit në pasqyrim të reduktimit të nevojave të bizneseve për kapital qarkullues, si dhe të një përqasje më të kujdesshme të sektorit bankar në kredidhënia. Nga ana tjetër, pas një forcimi të shpejt në periudhën maj korrik të kursit këmbimit, ky kurs është stabilizuar në periudhën gushtator duke gjetur një ekuilibër të ri rreth niveleve aktuale. Kjo ecuri sugjeron se ndërsa përmirësimi bilanceve të huaja të ekonomisë shqiptare dikton një sjellje të kaut forcues të lekut në periudha afatmesme e afatgjata, tregu valutor ka qenë dhe do të mbetet subjekti luhatjeve në periudhën afatshkurtër. Për këtë arsye, të gjithë operatorët e tregut valutor duhet jenë të kujdesshëm në aktivitetin e tyre, duke shmangur marrjen e ekspozimeve të panevojshme ndaj rrezikut të kursit këmbimit. Përditësimi parashikimeve lë të pandryshuara pritjet tona për të ardhmen. Projeksionet e skenarit bazë sugjerojnë se ekonomia shqiptare do të vijë të rritet gjatë periudhës në vijim, ndërsa inflacioni do të kthehet në objektiv rreth mesit të vitit 2024. Në periudhën e afatshkurtër, një rritje më e moderuar i rritjes ekonomike pritet të sjellë një ecuri më të balancuar të kërkesës dhe ofertës për mallra e shërbime, duke ndihmuar reduktimin e presioneve të brendshme inflacioniste dhe stabilizimin e çmimeve gjatë vitit të ardhshëm. Mëtej në periudhën e afatmesme, ritmi i rritjes ekonomike pritet të vijë drejt normalizimit në linjë me potencialet prodhuese të vendit. Ky skenar parashikimesh faktorizon pritjet tona për një ecuri të ngadalt, por gjithsesi pozitive të ekonomisë e eurozonës, pritjet për reduktimin gradual të inflacionit në ambientin e huaj, si dhe pritjet për një ecuri të qetë të ekonomisë dhe të tregut financiar në Shqipëri.